Kur ti e bën diçka të tillë? Po e bën. Do ta nënshkruaj. Do ta nënshkruaj. Kushtrim për hir të. Vetëm pak, vetëm prit se bëhet rradha e parë, vetëm ta bëjmë rend. Po i Po pse të bëjmë në Iran mas ka problem. Po zoti Kërstiç, ju si e keni parë jam shumë kurioztar ta di opinionin tuaj sepse këtu ka këndvështrime të ndryshme, janë kryesisht ka dhe objektive, ka dhe politike, me një varforme kundrështuese ndaj Kurtit, duke marë parasysh pozicionet që i ka patur më herët, sot edhe në kuvend, gjithçka është duke ndonë në kuvend Kosovës, si e pat ju? Une, personalisht, jam të pa Kurtin si fituesi. Fitues? Me siguri po. Pse? Edhe për herë të parë do me përdor do letrët para me, sepse në gjuhën Shqipe duhet me konë shumë i saktë. Ok. Zotri Borel ka elaboru qëfar undodh. Kurti dhe Vučić e pranuan marveshqen dhe nuk ka arsye për të negociuar, Zotri Shala. Mëtej, u kry, pa në shkrim, pa asgjë, por të ndjekur zbatimin e saj. Qka do me fa? Marveshja e zbatimit. Do me thonë se kam përfundu e ndë. Regull. Dinamika e shumë, me shumë gjasa, është ajo? Shumë rëndësi. Ajo në pres me 18 mars. Të shumë, apo më rëndë vërë. Ose ajde ma shumë prolongohet deri fund e muajt mars. Ramislav, me 18-in, palët... Shala, vetëm mos ndërhy pak se të leta përfundon të udhëm. Plastim për zbatimin. Po, leta përfundon Kërstiçi, po, që pastaj të hapim debatin. Sëndët nuk janë mo në tavolin për me negociu. Ato 19-9 që e kemi, ajo është the final cut. Por, atje nuk është nënshkruar, nuk është insistuar qëfar asociacioni. Po, po sepse do duhet të hartohet statuti. Me qëfar ingerenca dhe kompetenca. Shumica e shqiptarve në Kosovë, jam të flasë për eliten, ata që mendojnë që janë edhe opozita, edhe ata që mendojnë që janë elita. Nuk e kanë dëgju zërat e nga Shëbaja. Nuk bëhet asociacioni cili nuk është kompatibil me kushtetutës e shtetit e Kosovës. Qka në spjegon ajo? Që për ato sendat që flasim prej 2013-in edhe prej 2015-in, egziston, jo egziston veç dëshira e shtetasit ose e pushtetit e shtetit e Kosovës, egziston një mbështetje nga State Department-i që asociacioni nuk bëhet qysh është nënshkruar me 2013-in edhe me 2015-in. Ajo është që shë kam kuptu une, personalisht. Po? Pse në fund, në filim, spjegova, zotri Gashim ka dihmu, sa da moj e recitraje moju glavu, që do me thonë, tani fjallat e mija ma hajnë kokën tem. Pse? Sepse zotri Kurti e ka erdhë në pushtet, me atë sfid, me atë plan politike, kur nuk pranoj asociacionin. Se ka dëgju një maksim shumë serioze e bebaj politike e vetë, zotri Adem, zotri Demaq, kur ke 20 vjetë për para në studio me Vuk Drashkovic, në atë kohë Vuk Drashkovic ke lider e opozitës në Sërbi kundër Miloševićit, edhe në atë kohë deklarata e zotri Drashkovic ke, kur nuk pranojmë Kosovën si shtetë, përgjegje, zotri Demaqi, ke kur në politik mos e kalzo, mos e përdor fjallën kur. Kur, mos tuaj kur. Edhe tash, zotri Kurti është në problem para opozitës. Tash jetu hajnë kokën e vetë, sepse ka pas edhe fushatën këto ditat e negociatëve. Kur asociacioni, kur asociacioni. Edhe erdhën deri momentin kur aj pashkrim, aj deshe me nshkru, por Vučići se ka deshe. Që do me thonë, aj ke gati për me nshkru ato që flasim 6 muajt e fundit këtu, që edhe Kurti pranon
asociacion. Jo sepse ai është i shantazuar edhe është nën presion nga ana e shtetat e bashkuara. Mdoket që Zoti Kurti shumë mirë kupton. Mdoket për herë të parë shumë mirë jam të kuptu pozitën e ti. Je në një betejë shumë serioze, po, ku nuk ekziston as pak pragmatizmi, e kemi një urdhën e administratës amerikane dhe nga Brukseli, boll, jemi umërzit me ju, tash e kryem me ketë. Doket që Zotri Kurti e ka enough kohë, boll kohë, për ato kompetenca eksekutive, kur flasim për zajednicën, asociacionin, me dërgu atë projektin, dihmom Zotri Gashi, në rrug, cili është i planifikuar nga shtetet e bashkuara edhe nga Brukseli, që do me thonë asociacioni i cili i ka kompetenca ma pak se qysh është nëshkruar edhe në planin e aktisarit. Ky asociacion, nëse i referojmë këtu tri pika, më pak kompetenca ka se ma të shfar... Me siguri po, edhe veç me dy fjali une po. Jam të kry, po. Asociacioni është i vetmi kusht për Vučićin për me pranu pavërsin e shtetit e Kosovës. A i tha, o e pyeta Vučićin, më tha që s'është i gatshëm ta bëjnë një gjithë t'il. Vučići tash jetu flas prallat. Ai po flet pralla. Ai është në problem qysh me u bind në shtetasit e vetë në Serbi, që ai e ka fitu atë për cilin e ka luftu 10 vjetat e fundit. No, a si bie kështu vetë pak për Serbi, se Frashëri ka intervenim, do të kthejem Frashëri tek ti. A si bie që në opinionin sërb, Vučići ta ketë lehtë ta shes këto thot une e bërë asociacionin nuk e njoha pavarësinë e Kosovës? Atje është diferenca. Në Kosovë e kemi pluralizmin. E kemi. Alo, regjimi e Zotri Kurtit nuk është aq i fort me anulu oponentët. Në Beograd, ai nuk ka problem. Ai e ka... A se ka kishën problem? Ai e ka... Se kishën jo, sepse partijaku është piuni i ti. Kishë ortodoksën nuk ka patriarkun. Ajo është pijuni i Zotri Vučićit. Me cindrat miliona. Po? Ajo është. E thoni e ka lehtë tashe. Para me ndoni, një institucion si ma e vjetër në Serbi, ma i vjetër se 1000 vjetë, është rob e një diktatori në shtetin e Serbis. Ok? Ajo është. Frashëri po, udhra, patë për Branislavin. Jo, kur fillimisht me këtë, me krenarin,